Përshëndetje miq të Top Channel, kemi mbritur në minutazhin e Top Talk për ditën e sotme. Një akt politik i fortë është kryer nga opozita dhe është vetëm fillimi, pasi pasojat institucionale ende nuk janë parë dhe ende janë në proces, ndërsa për ato politike duhet parë se çfarë do të prodhojnë. Gjergj Bojaxhi është sot në Top Talk për të folur mbi këto zhvillime. Faleminderit që jeni pranishëm në Top Talk. Faleminderit për ftesën. Gjergj, si ke parë këto zhvillime të opozitës në këto çaste kur kanë ndërmarrë këtë akt pa precedent në fakt, duke u parë dhe juve si pjesë e kundërt me majorancën, me Partinë Socialiste? Padyshim, ne kemi qenë dhe mbetemi pjesë opozitare e kësaj qeverisje dhe kësaj lloj mënyre qeverisje, jo thjesht kësaj qeverisje. Por ajo që unë do të thoja, është unë do të quaj këtë një akt të papërgjeshëm, jo thjesht të paprecedent. Për faktin sepse në rastin ku unë mund të flas, partia ku unë aderova dhe kandidova në zgjedhjet 2017, Sfida, ne u futëm në procesin zgjedhor i cili kishte afate, kishte rregulla kushtetuese etj. Dhe këto dy partitë më të mëdha, PD-ja dhe PS-ja, bën një pazar, ndryshuan datën e garës, ndryshuan rregullat e garës, domethënë thyen praktikisht të gjitha ato që ka të bëjë me, si thua, me një standard normal demokratik gare elektorale. Bën kompromiset e tyre, e ndan qeverisjen teknikisht ose politikisht mund ta quajmë si duan për periudhën zgjedhore që ta administronin procesin vet. Dhe mbasi ka ndodhur ky akt, ka prodhuar një rezultat politik. Një nga këto dy parti thotë që në fakt kjo nuk është loja ime. S'është një fakt, janë gjitha partitë e opozitës. Po shikoj, ne po flasim për dy kryesoret. Okej. Po thotë, në fakt kjo nuk është loja ime, unë nuk e ndërtova këtë lojë, unë nuk e ndërtova këtë skem, unë nuk jam pjesë e këtij sistemi politik ku zgjedhjet i numërojnë antarët e partisë përkatëse, ku KQZ-ja është e përbër nga përfaqësues të këtyre partive politike, PS, PD, LSI. E kështu me radhë, çdo sistem, çdo mekanizëm tjetër ligjor dhe institucional është i përbërë nga këto parti. Dhe tani po hiqet sikur në fakt është një parti që është jashtë sistemit, ka dalë nga dheu i këtij vendi, jo nga, nuk është produkt i këtij sistemi. Dhe kjo për mendimin tim është një absurditet. Ashtu siç edhe kemi Partinë Socialiste, e cila bëri këtë pazar, ishte një pazar i cili gjithashtu, për mendimin tim, ishte në shkelje të frymës demokratike se si duhet administruar një vend. Dhe tani hiqet sikur do të mbrojë rendin kushtetues. Po pse akti i opozitës është i papërgjeshëm në këtë vështrimin tuaj? Çfarë domethënie ka papërgjeshmëria në këtë rast kur ata kanë ndërmarrë një akt për të krijuar një reaksion politik në raport me atë që pretendojnë? Po këtu po flasim për një proces zgjedhor i cili u administruar nga këto dy parti. Nëse ky proces zgjedhor u administruar nga këto dy parti, në fakt ishte Partia Demokratike që kishte më shumë kontroll të institucioneve për periudhën zgjedhore sesa partia që është sot qeverisje. Atëre, për çfarë po protestojnë? Kundër cilit proces ligjor që ka ndodhur, po protestojnë? Duke dhënë dorëheqje mandatet. Unë personalisht nuk do t'i këshilloja që ti digjin mandatet. Ata jam e bindur që kanë bërë aktin e parë, atyre që kishin mandatet, po kanë akoma mundësi ta ndërpresin këtë proces këtë marrëzi, duke sepse kanë akoma njerëz në lista që mundi marrin brenda Partisë Demokratike mandatet. Por në momentin kur ne jemi, kjo përveç se krijon një lloj rrëmuje politike, krijon një krizë për mendimin tim artificiale politike, nuk zgjidh asnjë problem konkret për qytetarët shqiptar. Qytetarët shqiptar, për mendimin tim, nuk duan rotacion politik, duan ndryshim të modelit të qeverisjes dhe modelit politik të partive tona. Asnjë nga këto parti, qoftë ajo që është në qeverisje, qoftë këta që përpiqen që janë partitë kryesore opozitare sepse kanë mandatet në parlament, nuk e ofrojnë këtë gjë. Po mirë, ju thoni që qytetarët shqiptar nuk duan rotacion politik, por duan një ndryshim. Pra, po flasim në koncept ose në thelb për ndryshimin e sistemit. A mund të jetë kjo një piknisje për ndryshimin e sistemit? Kjo mund të jetë një piknisje, po piknisja nuk. Ose pse nuk shndrohet në piknisje për ndryshimin e sistemit? Unë mendoj që kjo mund fare mirë, mund të përdoret si një piknisje, absolutisht. Por unë nuk mendoj që këtë piknisje mund ta bëjnë partitë të cilat administrojnë veten e tyre dhe do administrojnë nesër taksat tona në mënyrë identike si partia që sot. Po ndoshta pa dashje ato bëhen piknisje e këtij tani ndryshimi politik. Kemi vuajtur shumë për këto 27-28 vjet tranzicioni që të bëjmë veprime të tilla me shpresën që mbase pa dashje do dalin gjë e mirë nga një marrëzi. Ju mendoni që opozita është e pasinqert kur thotë se nuk po kërkon pushtetin, por po kërkon vetëm thjesht krijimin e një
mundësie për zgjedhje të ndershme? Po ne e kishim, kjo po i referohem Partisë Demokratike, me që Partia Demokratike ishte ajo që bëri marrëveshjen e 2017-s me kryeministin Rama. Në fakt ishte Basha vetëm. Ishte Basha që bëri. Si ishte as Partia Demokratike, por ishte vetëm Basha. Shumë e drejtë, se jam e bindur brenda PD-s ka pas edhe zëra alternativë që s'kan qenë dakord me të. Atëherë në zgjedhjet e 2017-s, neve kishim dy partit kryesore që bën një marrëveshje, u krijuan një qeveri teknike. Në fakt shumicën e posteve të qeverisë teknike i mori Partia Demokratike. Dhe ja kush është rezultati. Tani çfarë duam? Duam një qeveri teknike pa Ramën kryeministër? Dakord, më shumë unë jam dakord që t'ikë Rama. Çështja është si do e zgjidhim ne problemin si shoqëri kur kjo qeveri teknike prapë do të caktohet dhe do kontrollohet nga këto parti politike. Këto parti politike kanë ndërtuar sistemin politik në Shqipëri. Këto parti politike e kanë futur vendin në këtë grop ku jemi, jo thjesht me këtë krizë momentit, por në kuptimin e varfërisë, në kuptimin e mungesës së shpresës, në aspektin se si njerëzit duan të ikin nga ky vend sepse nuk shikojnë të ardhmen për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre. Dhe këto parti që kanë krijuar këtë grop, këto tani pa ndryshuar, pa reflektuar, duke administruar partinë si pronë private, këta tani duan të na thonë që ne në fakt duam të heqim një të keqe që ka Rama. Rama është një e keqe, po Rama nuk është e vetmja e keqe e këtij vendi. Dhe neve kemi 27 vjet që pretendojmë që të ecim përpara duke zgjedhur të keqen më të vogël. E keqja më e vogël na ka futur në gropën ku ne jemi sot si shoqëri dhe si shtet. Dhe në qofë se ne vazhdojmë të bëjmë përzgjedhje me të keqen më të vogël, ne me thjesht do thellojmë gropën ku ne jemi. Ne tani, nuk do dalim nga kjo grop. Ti referohemi asaj që është aktuale. Dhe ajo që është aktuale është që opozita i ka dhënë tashmë, ka dhënë dorëheqjen, pra deputetët përfaqësuesit e saj kanë dhënë dorëheqjen nga mandatet që kanë të përfaqësimit në parlament. Nëse do të shkoj ashtu siç është parashikuar politikisht, paktën me konsensusin që kanë rënë të gjitha partitë e opozitës, duket që skenar të ri do të lindin. Dhe aty janë në renditje, po themi, edhe partitë tjera që nuk janë pjesë e kësaj opozite, por që kanë qenë opozitë. Fjala vjen është Libra, është sfida që jeni juve. Nëse në një skenar politik real do t'ju vi radha për të qenë në parlament, do të jeni juve në parlament? Çdo podium që ne mund ta përdorim për të dëgjuar më shumë nga qytetarët shqiptar, për të denoncuar më shumë korrupsionin, nepotizmin dhe çdo gjë të keqe që shkon në këtë vend. Unë mendoj që, se nuk mund të flasë të në emër të sfidës, unë nuk jam kryetari sfidës, unë po marrë një opinion të uaj. Por unë mendoj që një parti si sfida, po edhe kandidat e sfidës, po edhe një parti si sfida, duhet ta përqafojnë këtë oportunitet, këtë mundësi, për të bërë këtë denoncime, për të diskutuar. Po ju do të etiketoheshit me njëherë një opozit e, ose një paterit e qeveris, një opozit e mbruar, një opozit... Do me thënë, në qofë se ne pranojmë rregullat e lojës dhe politikën që kanë ndërtuar këto, le ta quajmë dy partitë kryesore, i bie që nëse merr mandatin, je paterice qeverisë. Nëse nuk merr mandatin dhe refuzon, domethënë je një lloj dhe je pal me Lulin dhe me Monikën. Tani t'ju them të drejtën, ne në zgjedhjet e 2017-s, edhe unë personalisht po edhe ne si lëvizje politike, kemi hyrë qartazi pa u bërë marrëveshja PD-LSI, më fal PDPS. Kemi hyrë qartazi duke thënë ne do hyjmë në këtë garë pa bërë koalicion me asnjë nga partitë parlamentare dhe do bëjmë opozitë këtij sistemi parlamentar dhe politik që është krijuar në Shqipëri. Kështu që në këtë këndvështrim, neve çdo oportunitet dhe mundësi që do na jepej, dhe të paktën mua personalisht, që do na jepej për të goditur këtë të keqe që është ndërtuar dhe që është ulur kum kryqin të vend, unë do ta bëja me shumë kënaqësi. Por desha të theksoj edhe një herë, Partia Demokratike, LSI-a dhe kushdo që është duke i ndjekur, ka ndjekur një pjesë të mandateve tyre, ka akoma kohë që kandidatet e tyre që kanë qenë në gjysmën e dytë të listës të mos i ndjekin mandatet dhe të vazhdojnë të bëjnë opozitë në parlament. Shumë shpesh po flitet Më fal vetëm ty ndërpres diçka. Unë nuk jam kundër që çdo lloj partie është e drejta vet të bëjë opozitë edhe në rrugë. Çështja është që përderisa e ke ndërtuar këtë sistem politik, merr përgjegjësitë për këtë sistem që ke ndërtuar, shkon në parlament dhe bëj opozitë atje. Dhe këtë doja t'ju pyes jam fakt, a mund të prodhoi dalja jashtë sistemit një reaksion politik të mirëfillt për të dëmtuar ose korrigjuar fjala vjen atë që quhet majorancë që ka kapur pushtetet, a mundet të ndodhë? Kur dalja jashtë sistemit ose ashtu quhetur jashtë sistemit bëhet nga e njëjti lloj grupimi politik dhe morali politik, e vetme gjë që shkakton është krizë dhe potencial për pazare të ardhshme. Dalja nga sistemi, nëse do bëhet dhe do luftohet nga lëvizja dhe po partitë të cilat nuk e kanë ndërtuar këtë sistem,
Jam dakord që do kishte potencial për të bërë diçka. Juve flisni gjithmonë për marrëveshje, për pazare midis dy të mëdhenjve të politikës shqiptare. Në fakt ka edhe një faktor tjetër që është i tretë, ndoshta herëherë i dukshëm, herëherë i padukshëm, ai është faktori ndërkombëtar. A është ky lloj faktori ndërkombëtar i kompromentuar në gjithë sa po ndodh nga pikpamja e skemës dhe asaj që paraqet betejë politike në Shqipëri? Pra, me bekimin e tyre kanë ndodhur gjithë këto që juve thoni, apo ata janë të tërhequr dhe shpesh herë dalin dhe rezonojnë herë pas herë mendimet e tyre? Kam përshtypjen që ndërkombëtarët përpiqen herë pas herë të vinë bëndërmjetësin kur shikojnë që ka sherr dhe nuk ka një lloj dakordësie. Megjithëse unë nuk do isha i sigurt a është mirë kur këto dy partitë të mëdha bien dakord apo është keq, sepse kur dy partitë që kanë ndërtuar sistemin. Në fakt ju pyet si është mirë apo keq? Unë do thosha kur bien dakord këto partitë të mëdha, domethënë që ka një problem që monopolistët kanë bërë një pazar dhe ne do ta paguajmë më shtrenjt si qytetar. Por për sa i takon ndërkombëtarëve, mendoj që tani ka nevojë të rishprehen, sepse deri tani u shprehen përpara se Partia Demokratike dhe LSI-a apo partitë e tjera që janë bashkangjitur të digjnin mandatin, të paktën pjesën e parë të mandateve. Dhe komuniteti ndërkombëtar qartëzi u shpreh që ne jemi kundër këtij procesi. Tani është momenti i të vërtetës. Do vazhdojnë ndërkombëtarët, do bëjnë të njëjtën lloj, do pranojnë të njëjtën lloj pazare siç u bën 2017-ën që i shtyn palët për të bërë një kompromis në kurrizë të demokracisë shqiptare dhe të alternativave tjera që u përpoqën të futeshin atë garë, apo komuniteti ndërkombëtar do thotë, e di çfarë, kemi bërë gabim në 2017-ën që bëm u ndërmjetësuam një kompromis, ne do qëndrojmë me ligjin dhe kushtetutën dhe me gërmën e ligjit dhe kushtetutës dhe nuk do pranojmë asnjë lloj kompromisi jashtë sistemit politik. Edhe diçka të fundit sepse koha po mbaron. Partitë vogla dhe kryesisht edhe partitë që janë alate me Partinë Demokratike, që në këtë vendim politik të Partisë Demokratike janë mbështetës, kanë kërkuar në fakt ndryshimin e kodit zgjedhor. Pra që do të thotë edhe një strukturim tjetër, edhe përfaqësim tjetër politik. Nëse Partia Demokratike vendos dhe kërkon që kodi zgjedhor ndryshoj, pra sistemi në tërsi i votimit, proporcional, majoritar, ose i përzirë, etj., pra një skemë elektorale ndryshon. A është kjo një dëftesë sinqeriteti për ndryshimin e opozitës në tërsi nga kursi politik? Jo, nuk mendoj, sepse unë mendoj që padyshim, unë kam opinionin tim, unë do isha për një sistem më shumë majoritar, sesa proporcional, personalisht, por mendoj që në thelb, nuk është ky problemi që ne kemi me kodin zgjedhor apo me zgjedhjet. Këto, domethënë ato që ne shikojmë tek zgjedhjet në Shqipëri janë pasoja të një sistemi ku nepotizmi, korrupsioni, kapja e votës, frika për një vend pune, shpresa për një vend pune, të gjitha këto bashk kanë krijuar që një pjesë e konsiderueshme e popullatës, se nuk mund të themi të gjithë shqiptarët, absolutisht do ishte e padrejtë, të votojnë le të themi në mënyrë të kompromentuar. Kuptohet, partitë të mëdha si PD-ja dhe PS-ja, nga përvoja që unë kam dhe dija që unë kam, e bëjnë këtë gjë në mënyrë le të themi më elegante, më disi më të kamufluar, ndërsa partitë si Partia LSI ose Çamët e bëjnë në mënyrë më brutale dhe masa duke paguar drejt për drejt lek për vota etj. Pra jeni pesimist apo optimist që mund ndryshojë? Unë mendoj që problemi kryesor nuk është ndryshimi i formës politike. Unë mendoj që problemi kryesor nuk është ndryshimi i kodit elektoral. Ka vend kodi elektoral për të rregulluar, por jo aq të madhe sa që bëjnë dhe bëjnë zhurmën. E vërteta për mendimin tim është kjo. Ne nuk mund të zgjidhim problemet tona duke përpjekur për të gjetur gjithmonë zgjidhje teknike. Problemet një shoqëri në radh parë zgjedh me votë dhe me vullnet. Dhe ne nuk mund ta gënjejmë shoqërinë shqiptare më duke thënë duhet ndryshuar kodi këtu apo kodi atje. Ne kemi nevojë të dalim përpara qytetarëve shqiptarë dhe të themi çfarë lloj morali qeverisë doni. Unë për vete jam i shokuar që mbas 4 vite kanabinizimi, qytetarët shqiptarë ja dhanë votën Edi Ramës përsëri në masë aq të madhe. Unë jam i shokuar personalisht. Por unë gjithashtu jam i bindur dhe është bindja ime e thellë që kjo gjë nuk do bëhet duke bërë këto lloj lojrash dhe këto krize artificiale. Kjo bëhet duke shkuar në parlament ata që kanë mandatin, duke denoncuar, duke kritikuar, duke thënë ato fjalë dhe kur të vi radha për votë. Duke bërë politik brenda sistemit. Brenda sistemit. Duke kur të vi radha është do marrin votën, do marrin vlerësimin e qytetarëve. Faleminderit Gjergj Bojaxhi për fundin. Faleminderit ju. Top Talk për ditën e sotme. Shikim të këndshëm të Top Channel në vazhdim bashkë mirëpafshim.